Në Hagë po zhvillohet procesi gjyqësor ndaj ish drejtues VTUÇK-s dhe udhëheqësve të Kosovës, të cilët janë thirrur si të pandehur pasi akuzohen për krime lufte. Analisti Met Dervishi në një intervistë për Adrianet e emërton këtë proces një revansh të Serbisë. Nga ana tjetër, ai nënvizon se klasa drejtuese në Kosovë është e korruptuar, duke bërë që të pranojë presionin e ndërkombëtarëve. Ky është një proces që në fakt pritej, është një revansh i Serbisë, të cilin po e realizojnë nëpërmjet të shoqëruarve institucione ndërkombëtare. Mirimi i madh është që ky institucion është miratuar nga Parlamenti i Kosovës. Dhe kjo është e kurzuar nga fakti që Parlamenti i Kosovës është gjithë një parlament nën presion, me që klasa drejtuese, po themi, është e korruptume dhe pranon edhe presionet saj natyre që janë jashtë çdo lloj logjike. Kjo është edhe një tregus tjetër që ne shqiptarët nuk do ta shohim veten më siç e kemi parë, të mikluar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga Evropa. Po jemi një popull në Ballkan me konfliktet që ka Ballkani, me problematikat që ka Ballkani dhe duhet bëhemi shtete serioze, njerëz serioz që të përballojmë luftën politike me Serbinë, edhe jo vetëm me Serbinë. Në kundërshtrimin e intelektualit Durrësak, ky proces gjyqësor i ka arritur qëllimin duke vendosur në bankën e të akuzuarve ish zinxhirin komandues të UÇK-s, një lajm që bëri jo pak jehon edhe në të gjitha mediat ndërkombëtare. Procesi e ka realizuar qëllimi është kaq që zinxhiri komandues i ushtrisë shirimtare të Kosovës vihet në bankën e akuzës. Kjo efekti është arritur në të gjithë mediat ndërkombëtare. Ky ekip drejtues identifikohet me një sipërmarrje kriminale, e cila ka pas fatin e saj të mirë të jetë aktori, një aktor në luftën që ka bërë NATO në Kosovë, po sot janë kohë të tjera, janë marrëdhënie të tjera, është një Serbi tjetër, e cila tashmë po miklohet nga perëndimi, siç kemi mikluar ne përpara. Përsa i përket qëndrimit të politikës shqiptare në lidhje me këtë çështje, shkrimtari Dervishi i cilëson të kërcënueshëm përfaqësuesit e saj, duke ndërtuar edhe një analogji me atë që po ndodh sot në Kosovë. Është fatkeqësia e njerëzve që i votojnë, thekson ai. Po politika shqiptare bën folklor. Siç ka bërë gjithmonë folklor me patriotizmin, me dashurinë për atdheun, me dashurinë për UÇK-n. Politika shqiptare është po në të njëjtat parametra si politika kosovare, edhe këta janë të kërcënueshëm dhe këta kanë bërë miratime të nënpresion të vetingut dhe do shikojmë çfarë do ndodhi mrapa, sepse janë të njëjtat procese që ndodhin me të njëjtat klasë politike, e cila është e cënueshme, lehtësisht e cënueshme dhe është fatkeqësia e njerëzve që i votojnë. Pavarësisht vendimit përfundimtar të gjykimit, analisti Durrësak vlerëson të rëndësishëm spektaklin që po jepet, i cili në vetvete ka delegjitimuar pavarësinë e Kosovës duke zbeur edhe rrugtimin e kryer. Për mendimin tim, si do që të përfundoj procesi, atë çka ka dashur me arrit delegjitimimin e pavarësisë Kosovës, pra është një gjykatë e cila hedh poshtë gjykatën e Hagës që e miratoi pavarësinë e Kosovës. Këtë e kanë arrit. Pastaj tjetër gjë, do dënohen këto apo nuk do dënohen, është krejt e paranësishme. Unë besoj që nuk do dënohen. Është spektakli, është i rëndësishëm kohën tonë. Ky spektakël po bëhet, është bë. E ka arrit efektin. Ndërkohë në Hagë vijon procesi gjyqësor ku protagonistë janë ish drejtuesit e ushtrisë qlimtare të Kosovës që akuzohen për krime lufte.